3 muj nanë, qa me bo? Po, po që ka 3 muj nanë? Jo, i drejt me vjetra i nanë s'po vjetë, si në gurbet. Ah, më i bja kesh ti tërshi. Ka këdhan i bje Gjermania? Ah, Gjermania i bjen me shku ka Austria. A ka Austria, ku i bje Austria i nanë? Me shku për Beograd, në Hungari, në Austri. Ah, më i nanë, më i nanë. Oh, ktheu bir te nana, t'kam djalë para vetit, dashurin e nanës, mos ja fal gurbetit. Ah, moj mukaddes, moj nanë, kam më të thirë, se pa ta me në këtë qëna pi gjumit më të thirë. Oh. Alo! Oh, s'ma qel telefonin, shtrigulka, pret, moj pret, pret ta thirri. Alo? Urdhno. Mukaddes qysh je oj nanë? Mirë oj nanë, qysh je ti? Po vallahi nana hiç jam tu mujtë oj bi, shka me ba pleqnia. Po ishalla oj nanë bëhesh ma mirë. Ishalla, ishalla moj nanë, po qysh je ti oj nanë, a je mirë Mukaddes? Mirë, nanë, mirë. Po, po qysh është Fikria e Miradia e. Mirë krejt. E Beda e, a të kanë thirrë oj nanë? Po, po më thirrën oj nanë. Shka më tha Beda, tha që ish idhnu me, me Fikrijen. S'e di moj nanë. Valla i tha e kina gjetë, e kina gjetë tha një troç me, me do pej në vik të eshav. Po, a? Po, unë e thash mos ju ka bë gjë Miradia, po e shtina oj nanë. Garant moj nanë, kur bash s'na lanë. Ama ti moj nanë shumë moj nanë ti i do edhe pse nuk shihen edhe nuk shihi më ti ku ti Fikri shumë pi do oj nanë. Po moj nanë, qa me bo? Po po që ka 3 oj nanë? Jo, i drejt me vjetra i nanë s'po vjetë, si në gurbet. Ah, më i bja kesh ti tërshi. Jo, vlla nanë hala. Po qysh o Merkeli oj nana është tu mujt? Po, mirë është edhe Merkeli. Shyqyr oj bi, se vëlla moj bi, plak, plak, kur e pasha në televizion, ma knaqke grugicën e zemrës oj nanë. Vlla pa te ka jem oj nanë, më shkojke qysh më qështu kesh kur e pasha. Qa me bo, shyqyr që po na kesh edhe pak. Po, na, jo, për me... Orë, vëj në më ta nxirë videtën. Jo, vëllaj, nëna, jo, vëllaj, për kur po thu me ardhë? Po kur dush, tash para vitit ri. Para vitit ri, okej, vëllaj, ani, nana, ani, veç një javën tjetër me me mujt e me ardhë, pra. Po veç nuk u ato tani me më thonë jam smutë të kthem Kosovë kështu se s'tu më kthej është me najt nja dy muj. Ani nanë, tash moj nanë, e, oj nanë e kam këtë topin që ma ka pru djali Muharremit, e, ka këdhan i bje Gjermania? Ah, Gjermania i bjen me shku ka Austria. A ka Austria, ku i bje Austria i nanë? Me shku për Beograd, në Hungari, në Austri. Ah, moj nanë, moj nanë. Ty be nanë, ke bota thëjnë është e rrëmëllakt. Oh, moj bi, a je në punë sot a? Po. Po, a, je, a kështë t'ja bë bukën shefit, a? Je sheficët. Po, a mund pa hana, ja, ka dhama? A? S'jam tu mujtë i bi heq. Po pse më no? A, më i bi, po pleqnia i bi edhe mërzia më kalli moj nanë, moj nanë, qysh ja kum bo Hajrushit, arrat ja kum shtin thesa i bi sa her pja shoh, edhe Po më shkon menja, kam ja të hollu një bakllavë, po s'me di kur po vjen, ai veç po më rren, na, po vin qëtë muj, po vin qatë muj, që 12 vjet, s'e kom pa nana fiqirën. S'mi faj më no, po si kam bo punë. A, më i bi, a rëmar, nana, pe, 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 oh. Që që nëna luke. Hajt, hajt, nan, hajt, lëmja nana. Kuku, më i bi, që shta nalë telefonin, unë deshta me fol, hala, ka nalë telefonin, cërt, nuk të lanë rahat. Të shto tanë ditën. Syben janë të mujtë, tanë ditën këshyri për gjami. Kur po vjen e vladi, badi havaj nanë. S'jam të mujtë. Ah, mi nanë. Ah, mër bir. Oh, the u bir të nana, të kam djallë para vetit, dashurin e nanës, mos ja fal gërbetit. Ktheu bir te nana, arrat i kam ble, hajde bir ma shpejt se bakllavën kam me ta ndreq. Kuku. Oh. Hajt, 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 nan lumja nana luke zët. Oh, qka edhe një herë të bija të ngërë i lajmë se vëllaj, s'jam të mujt, hec, s'jam të mujt. Oh.